ama. Shala, ishim në linjë të drejtë për drejtë në fillim të këtij edicioni special me banorët të cilët aktualisht janë në Prevallë, cilët e përshkruan si alarmante situatën në Prevallë për shkak se siç po thonë zjarret, flakët po bien më poshtë dhe janë shumë afër shtëpive të tyre. Cili është versioni zyrtar? Ndëgjona deri në momentet për cilat po bisedojmë, ekipin e gjerfikësve, ekipi i gjerfikësve është në teren, është edhe një zyrtar i Parkut Nacional, është edhe një patrulli policist Kosovës, i kemi ndërmarrë të gjitha masat e sigurisë për me qenë afër qytetarëve. Sigurisht se natën zjarri reflekton më shumë, jemi ndjenim për situatën e cila është e krijuar, dhe jemi në gatishmëri për çfarë do gjë që mund të na ndodhë. Nëse veç do të jetë shumë afër shtëpive, sigurisht se ekipi i cili ndodhet në teren do të kërkoj përforcime dhe do të mobilizohemi dhe do të shkojmë atje. Cilat janë informatat që keni aktualisht? Pra, ka rrezik apo jo për banorët? A duhet që të evakuohen turistat apo jo? Meqense banorët dhe disa turistë me të cilët ne folëm më përpara thanë se janë detyruar që të largohen nga frika se mos po djegën edhe shtëpitë që janë afër aty. Jo, nuk është gjendja që alarmante sa thënë qytetarët, është detyre jona dhe policisë që të bëjmë evakuimin e qytetarëve nëse rrezikohen ata. Ne dim situatën e zjarri ka marrë për masa pak më të mëdha se gjatë ditës, po edhe zjarri reflekton më shumë natën e për këtë arsye qytetarët kanë frikë se është edhe mendojnë se është shumë afër. Në të kundërtën duhet me kilometra për me arritë zjarrin. Sonja Shala, në ndërkohë ne kemi patur raportime edhe gjatë ditës në Klan Kosova për situatën me zjarret në Prevall. Kemi raportuar edhe për kërkesën që keni bërë ju drejtuar KFOR-it për të ndërhyrë nga ajri dhe ju keni konfirmuar se keni patur një takim me KFOR-in, cilët kanë thënë se mund vetëm ta vëzhgojnë situatën deri në një moment kur do të duhet ndërhyrja atyre në rast se rrezikohen jetët e njerëzve. A keni patur më takime ose komunikime përfaqësuesit e KFOR-it? Dhe a ka ndryshuar diçka nga takimi i fundit që keni patur? Pra, a ka mundësi që të ndërhyjë KFOR-i? KFOR-i, dhe më thonë, deri në ora 6 ose në 7 në mbrëmje kanë qenë zbashku me zyrtarë tanë në Prevallë edhe ata po e vëzhgojnë situatën, nuk e kanë definuar si se nuk do të intervenojnë, nuk na kanë thonë se nuk do të intervenojnë, po thjesht ata na e kanë dhënë përgjigjen se vetëm në rast kur rrezikohet jeta e qytetarëve dhe infrastruktura ata intervenojnë dhe ne jemi duke e vëzhguar situatën. Kjo gjë nën kupton që të kuptojnë qytetarët se jeta e tyre nuk është në rrezik, por si do të qoftë ne nuk do të rrim duar kryq, ne sot në orën 19:00 kemi pas përsëri një takim me shtabin emergjent, ku kemi bërë planes për reagim nesër në ora 5 të mëngjesit, do të jenë afër 20 persona edhe të Parkut Nacional, edhe të drejtorisë së emergjencave të zjarfikësve, edhe vullnetarë të cilët janë paraqitur dhe do të intervenojmë me aq mundësi sa kemi, po e theksoj edhe njëherë, terreni është shumë i rrezikshëm, mund të na kushtojë mendonjë jetë të zjarfikësve, kështu që aq sa kemi mundësi të bëjmë, ne nesër do të jemi shumë herët në mëngjes në intervenim. Thatë se do të përpiqeni të intervenoni me aq mundësi sa keni, cilat janë aktualisht mundësi që ju keni, zonja Shala. Pra, a do të duhet të keni edhe më shumë dim nga marë shambull zjarë fiksit e zonave të tjera, ose që këtë rast të ndërhyjnë edhe institucionet qëndrore? Ndëgjom, komunat fshqinje të cilat i kemi kanë shumë pak zjarfikës dhe kanë edhe ata të vështirë të na dalin ndim për arsye se zjarret janë shfaqur në të gjitha komunat. Ne jemi në bisedime me agjencionin e menaxhimit emergjent,
kur më varsisht nesër nëse ne nuk do të mund të arrim suksesin cilën po mendojmë se do të arrim, sigurisht që do të kërkojmë ndihme edhe në komunat më të mëdha, si që është Prishtina, ka numrin më të madh të zjarfikëve, por ende nuk kemi kërkuar ndihmë për arsye se tereni ka qenë shumë i rrezikshëm edhe zjarfikësit e Prishtinës nuk e din në terenin dhe nuk kemi dashur që të rrezikojmë jetët e zjarfikëve. Ne kuptojmë rëndësinë e parkut nacional, ne kuptojmë edhe qytetarët, edhe banorët, edhe pushusit, e dim se në prevall shkojnë të gjithë ata cilët kanë edhe probleme shëndetësore, mirë po situata e krijuar nuk është që kemi kriju na. Duket se kemi Telasha Shkodran, kemi humbur linjen me zonjën Shala, pra po bisedoni me drejtoreshën për emergjenca në Prizren. Ramize Shala, cila na i dha Shkodran informacionet e fundit lidhur me gjendjen e zjarëve në preval, dhe po ashtu bëri të ditur se nesër, qysh në orët e parat mëngjezit, do të ketë intervenime të reja në këtë zonë, deri sa siguroi të gjithë qytetarët se gjendja nuk është alarmante, nuk ka nevoj për panik, dhe se gjithçka aktualisht mbetet nën kontrol me situatë.